Ndeti, mirë se vini në një video tjetër të zimit shpirtëror. Në këtë video duhet të flasim si të largojmë ankthin nga vetja, qëfar është ankthin në rrath të parë, edhe qëfar gjërës duhet të bëjmë që të jemi sa më pak me ankthin në jetën tonë. Për para se të shkojmë në detaje, ju mund të bëni subscribe kanalit tim, në mënyrë që të shikoni video të tila të tjera në të ardhmen. Faleminderit. Atëherë, duhet të kuptojmë në fillim se çfarë është ankthi. Ankthi është reagimi i trupit tonë ku jemi të stresuar. Është ndjej frike për atë çka nuk ka ndodhur akoma. Pra shqetësimi se çfarë do të ndodhë nesër. Për të ulur ankthin, ne duhet të mos fokusohemi tek e ardhmja, e cila nuk dihet asnjëherë, por të përqendrohemi te ky moment tani. Sepse vetëm ky moment tani ekziston vërtet. Prandaj meditimi shërben shumë për të ulur ankthin, sepse të sjell në moment prezent. Ne gjithmonë shqetësohemi se diçka e keqe do ndodhë nesër. Dhe kështu nuk e lejmë kurrë veten që të jemi të lumtur. Por vërteta është që e nesërmja nuk ekziston. Ekziston vetëm ky moment tani, edhe koha është thjesht një një diçka e krijuar nga vetë njeriu. Siç e keni vënë re, e nesërmja nuk vjen kurrë ashtu siç e kemi menduar, siç e mendojmë ne, apo ashtu siç ne kemi frikë. Në fakt kur ne shqetësohemi ose kemi frikë për diçka, e tërheqim më shumë atë gjën e keqe ndaj vetes. Për ankthin është mirë të meditoni, të jeni sa më shumë në natyrë, edhe sa më larg lajmeve që nuk sjellin gjë tjetër përveç se shqetësim edhe negativitet në jetën tonë. Gjithashtu mund të merrni edhe me ushtrime fizike, që të cilat sjellin një energji më të mirë në jetën tonë. Truri ose pavedia, subkonsciencia, si e thonë ndryshe, është si një fëmijë vogël i cili beson çdo gjë që i thuhet. Prandaj është mira që ta mbani veten sa më larg këtyre gjërave negative në jetën tuaj. Të mos ekspozoheni shumë ndaj gjërave që vetëm ju sjellin shqetësim edhe mërzitje. Sidomos për gjërat të cilat juve nuk keni mundësi të bëni diçka. Për shumë vite më radhë, në qoftë se ju keni dëgjuar vetëm gjëra negative, atëherë truri juaj programohet në një mënyrë të tillë që shqetësohet për çdo lloj gjëje që i ndodh përreth, sepse beson që gjithë diçka e keqe do ndodhë, për arsye se vetëm gjëra negative ka të gjuar gjithë kohës. Pra, në që se ndishtë një stil jetë tjetër, në që se filloni të ndishtë një stil jetë tjetër, atëhere ju dhe të shikoni vetën që dhe jeni sa më pak në angth se sa të shkeni qenë më përpara. Pra, sa më shumë largë gjërave negative, aqë më pak në angë do jeni dhe ashtë më pak shqetsim do keni një jetën tuaj. Imaginoni si kur gjatë gjithë ditës ju keni parë vetëm gjëra negative për 10 vjetë rjeshtë, çdo ditë. Edhe vjen një moment që ju besoni që jeta aty jashtë është vetëm vrasje, vjedhje, aksidente, gjëra të tilla. Edhe prandaj shqetësoni ka shumë për çdo gjë sa do e vogël qoftë. Jeta nuk është në televizor, jeta nuk është vetëm atë çfarë shihni në lajme për një gjysore. Ajo është thjesht një përqindje shumë e vogël të asaj çfarë ndodh aty jashtë. Edhe ju jepet, ju servirët juve për 30 minuta. Edhe gjithë gjërat negative mblidhen aty. Edhe pastaj filloni mendoni që çdo lloj gjëje që do ndodhi nesër do jetë e tillë, është mos e normale. Prandaj
Qofse filloni të shikoni sa më pak lajme,